Kuvendi malit zi kam miratuar amandamentin e deputetit të forcës së re demokratike Genci Nimanbegu, me të cilin parashikohet që nga buxheti shtetror, vitin e arshëm në Kala të investohen 200.000 euro. Këto mjete, si që deklaron kryetari këshillit kombëtar Genci Nimanbegu, do të shpenzohen në rikonstruktimin dhe vendosjen e kaldramimit në Kala. Unë kam pas në shqyrtimin e buxhetit të malit të zi, kemi pasur disa vrejtje të cilët kemi formulu në amandamente. Unë kam pasur së bashku me kolegët tjerë, dy amandamente të cilët njëri ka prek rekonstruktimin e Kalas, kaldrëmës e Kalas, në vlerë prej 200.000 euro dhe kjo ka fitu përkrahje nga deputet në parlamentin e Malizi dhe është bërë pjesë e bugjetit të Malizi për vitin 2015, kështu që presë që do të filloj rekonstruktimi kvalitativ i pjesës më historike, por edhe në aspektin e turizmit, të cilët sigurisht si një objekt kulturor do të jetë objekt i cili do të jetësoj ofertën e vetë mundësi që të ketë dhe me këtë 200.000 euro besoj që një fazë mirë e nevojës rekonstruktimit të Kalas, këtu sigurisht ka më bërë fjalë edhe për jo vetëm të kaldramës, por njëkohësisht edhe të infrastrukturës së ujit të rrymës telefonisë e cila është nisur në vitin 2007 nga një shoqatë amerikane dhe shpesojmë që 2-3 vite të arshme të përfundohet rrujimi i infrastrukturës tokësore në Kala. Po ashtu me amandamente të pakicave, është propozuar që të rritet buxheti vjetori këshillave kombëtare për 150.000 euro, por ky amandament nuk është përkrahur. Amandamenti dytë ishte veçmas për këshilla kombëtare, financimi tyre, dhe ky nuk ka fituar përkrahje atje në parlamentin e Malizit, që vlerësoj që ishte një hap mos përkrahje të amandamentit, një dëshmi ndoshta që qeveria Malizi në këtë moment nuk e ka në fokus financimin e mirëfill të aktiviteteve të pakicave kombëtare autoktone në Maltezi, kurse sa i përket kohës javore, ky është një vendim i kompletuar nga të ishim së bashku tre deputet në grupin punues, dhe në këtë vendim koha javore nga fillimi i vitit tashëm do të jetë përjafshme, e cila do të dalë në Këshillin Kombëtar të Shqiptarëve duke u financuar nga buxheti i Kuvendit të Malit të Zi.